Përshëndetje. Dijen në lëndën e gjuhës ne morën fjalitë e përbëra me bashkëshëndetje dhe nënëshëndetje. Sot do ndalim më gjerësisht e llojet e fjalive të përbëra me bashkëshëndetje. Kujtojmë së bashku që pjesët e fjalisë së përbërë me bashkëshëndetje lidhen me lizat bashkëshënditëse. Dhe fjalitë e përbëra me bashkëshëndetje janë pavarura nga njëra tjetra. Fjalia e përbërë me bashkëshënditje shtuese, e cila lidhet me lizat shtuese e, dhe, edhe, si edhe, hem hem, jo vetëm por edhe, e tjerë. Fjalia e përbërë me bashkëshënditje veçuese, e cila lidhet me lizat veçuese a, apo, o, ose, ja ja, qoft qoft, e tjerë. Fjalia e përbërë me bashkëshënditje kundërshtuese, e cila lidhet me lizat kundërshtuese kurse, megjithatë, megjithkëtë, mirëpo, e tjerë. Fjalia e përbërë me bashkëshënditje përmbyllëse, e cila lidhet me lizat përmbyllëse prandaj, ndaj, andaj, pra. Shikojmë disa shembuj nga fjalitë e përbëra me bashkëshënditje. Fjalia e përbërë me bashkëshënditje shtuese. Na përshëndeti dhe u largua. Baba jo vetëm më tregoi gjithçka nga jeta e tij, por edhe më preku thellë në zemër. Fjalia e përbërë me bashkëshënditje kundërshtuese. Vjeshta kishte ardhur me kohë, por shirat nuk ishin filluar ende. Mua më pëlqen letërsia, kurse asaj i pëlqen më shumë matematika. Fjalia e përbërë me bashkëshënditje veçuese. Do të qëndrosh këtu apo do vish me ne? Macja herë fle në divan, herë vërtitet sa andej këndej rreth shtëpisë. Fjalia e përbërë me bashkëshënditje përmbyllëse. Nesër do të nisemi, prandaj bëni gati rrobat. Ndije në faj, ndaj nuk fliste fare. Kujdes, nuk ndajen me presje pjesët e një fjalie të përbërë me bashkëshënditje me lizat e, dhe, edhe, a, apo, ose. Punoni ushtrimet 1, 2, 3 dhe 5 në libër. Në fletorin e klasës punoni ushtrimin 4. Si detyrë shtëpie punoni ushtrimin 6. Kjo ishte edhe tema për sot. Mirupafshim.